Këmbimi tregtar midis Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë gjatë vitit të kaluar arriti në 180 milion euro, por duke pasur parasysh lidhjet dhe potencialin mes dy vendeve, ajo duhet të shkojë deri në 1 miliard euro. Ky ishte mesazhi kryesor i pjesëmarrësve në forumin e biznesit Maqedoni e Veriut Shqipëri përtej kufive. Konkluzioni i përbashkët ishte se të dyja vendet ende nuk po arrin ta shfrytëzojnë plotësisht potencialin ekonomik dhe tregtar që kanë. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Aleksandar Nikolovski tha se është paradoksale që partner kryesor tregtar i Maqedonisë është Gjermania, ndërsa bashkëpunimi ekonomik me vendet qinje mbetet i dobët. Naša zadaća kako vlada, zadaća na vladata vo Republika Albanija. Nëse një produkt prodhohet në Maqedoni ose në Shqipëri dhe i plotëson të gjitha standardet e nevojshme, nuk ka arsye që të mos shkëmbehet mes nesh në vend që të importohet nga vende tjera me çmime 2 apo 3 fish më të larta. Detyra jonë është që shkëmbimi tregtar të matet me miliarda euro dhe jo vetëm me qindra miliona. Biznesmenët vlerësuan se është me rëndësi hapja e korridoreve për vendet pa dalje në det, heqja e barrierave doganore dhe shndrimi i portit të Durrësit në alternativë të portit të Selanikut. Sipas kryetarit të Odës Ekonomike Branko Azeskit, kriminalet më shumë se biznesmenët i shfrytëzojnë përparësitë e bashkëpunimit më të madh. Stramdanje na biznismenite, kriminalcите se pred nas vo ova работа. Kriminalet janë përpara nesh, duhet të bashkohemi të mbyllim boshllëqet dhe të shfrytëzojmë potencialet për forcimin e bashkëpunimit dhe rritjen e tregtisë. Ambasadori i Shqipërisë në Maqedoninë e Veriut Denion Mejdani theksoi se korridori 8 i vendos të dy vendet në qendër të arkitekturës së re evropiane dhe hap mundësi të përbashkëta për investime, energji dhe turizëm. Në kuadër të forumit, pritet të nënshkruajnë edhe marrëveshje bashkëpunimi në fushën e turizmit dhe investimeve, ndërsa takimi i ardhshëm është paralajmëruar të mbahet në Tiranë.